Që nga 1 janari i vitit 2024, qytetarët e Kosovës mund të udhtojnë lirshëm nëpër të gjitha vendet e Evropës. Për të gjitha ata që kjo ditë ishte si një lloj pavarësie, pritje si erdhi funde. Të shohim planet e qytetarëve. Si për ndjeni që po e përjetani liberalizimin e vizave? Ja, shumë mirë, lajmë shumë i mirë, ma më fund, edhe pse disa që kam pas që më thonë mund tua dhe kështu që s'ka pas problem me viza, nuk e kam pas problem. Mirë po, dhe viza ka me qenë shumë e letë dhe hargjimit ka me qenë shumë atë pakta se pritja na për ambasada, pagesat e shumë të, dhe më thonë, 200 fiu euro kanë shku veç për ato pagesat që kanë shku në për agencione. A e keni dikë që jeton jashtë? Kam veç nuk shkoj të ta se ju mbo bajator këto. Ja, du me shku në për vende për shambull që nuk kom qenë. Po, jo, normal që kumë i vizitua dhe familjar të Zvicër, Gjermanin, Suedi, këto venet pak ma shumë që janë, kom edhe shokt në Francë. Mirë po, shpesoj që edhe standardi ka më rritë, sepse dykon një uthe ma i vogli me shku 2-3 ditë, kushton pak si shumë, standardi jonë këtu në Kosovë ndoshtë edhe nuk e përballon. Qëllimet e tua janë veç me shku me vizitu një vend, apo edhe me qëndru për gjithmonë atje? Jo, vetëm me vizitu, nuk kam ambicje me shku me jetu dikon jashtë, e du vendin tem, vendi janë, jo nështë shumë i mirë, vetëm duhet me qenë pak i gjenë shumë, do me thonë për me jetu, jo vetëm për vizit. Një torp i bashkimit evropian, deri tash. Pse? Torp, se dosh me ndodhë shumë herët. Kërë kohën koha dhe vakti, se na mu do prej krejtë shteteve tjera këtu të rajonit e me mitë si oz e një diskriminimi racist të bashkimit evropian. Kjo është e qartë, edhe fajnë e ka po ashtu edhe ishtë qeverit e Kosovës që kanë bo shumë për këtë, në këtë drejtëm. Okay, po tash më vetë se ka ndodhë dhe nuk pëndjenje asë një lumë të rinda është në vete? Tash u bo si njejtë ashtë i presëm që ka pëndodhë vitin ashëm. Do më tonë u bo një farë ndjenje që pa ndodhë me po që pu u thojnë apa viza, pështirë me besu. Sepse më ne jam një vetë jashtë. Okay. Kjo është dëshira jam në modhe cëllën unë e priti në orë të viza dherit e jo. Në orë familja, në nga vëgjetu neve, së kur nga që i vim këto, dhe me posë në e parë pak punësem njerëzit, kanë lidhje, si për shemëll, vjen dikosh atje të na, punësuhet, punën, dikosh martuhet, dikosh kënej, qilën rrugë, kështu janë të mbyllën. E me këto premtime, këto janë veç që sa vjetë, vinë këto. Pa për mu në saj është. Pse një saj? Pse, u atje i kom, dy djemë ti kom atje, për mu nuk është veç që mësë me pritë në ambasatë. Po mirë është aja, aja është i vanumë është, po mirë, po ma mirë vënë se heqë. Ma mirë vënë se heqë. Rala e në familjet që nuk kanë jashtë, tritë na i murë Evropa, kemet na pensionerat që të mu s'ilë. Edhe neve në ashta përna i rritin pensionet, pak se dhe ato ma shumë borë në rrungë përna shkojnë. Unë s'kom nevoj me shku kërkon. Po, shërri e dresh një loku të është krejt të Evropa që janë të bo të lujt me neve. Pse, po me ndërë? Pse, ata janë të ne i bo kejt neve që të senë. Ata ndashim në animu, ja do të me në animu Kosovën, që shjem, që a këna je, që a edhe gjatë luftës, ja krejt, ja nuk e di cili shtetë do të minimu. Nuk e di cili shtetë do të minimu. E ata e kanë dorë, ndashim në edhe, ndashim, ndashim, farë që limi kanë, nuk e di. Po tash më prej një janari të vitit 2024, veç mundë, me lërë shumë e uftu. Nuk e di, a është e vërtit. Unë dhe logarës se nuk kanë liberalizim vizem, nuk të mundësën me ikë për vendit, po të mundësën me në vend, po me shku me vizituat të vlerat e botë që përëndimore, edhe me umësu, me ato më këthi me ngrit diska këtu me përmërsu. Për shemull, studentat kanë nevoj me shku, me ishtë mbyj diturin e tyre, sepse kemi studentat e zakonisht taftë që këtë përgatitun, njën të përgatitun për tregun europian edhe së edhe botënor, por në pa mundësit me shku me tregu ato, kanë besej se kanë me shku nga shku. Pra edhe një herurime, aty me gjithë se, unë nuk besej derit që ti morë me një janar 2024. Au, të këpudash kanë në qarë, së më në qikë. Valla bolë mi në kofë bon, e, që është përpëretoj, shkoj e shëtis atje të qikat e të kushmite. Au, zofë, shtime gjithë këtë jalinë.
Nuk e ke ditë deri tash që të tregum na që është bë liberalizimi, ja? Jo, ty me që, veç ti na gëzove. Pa që të me ta spjegu ata shumë që bashkë një qarën dhe që më që. Mirë balë, tash më që me këqy për pjetë jëmë plakës për muni. Me që duhet që kënë s'pojtë zbanë. Ka onën pozitive dhe onën negative. Onën pozitive ka që kemi prit me 20 vjetë me ardhjetë kjo. Ona negative është i frigohem asaj që rinia ka me shua, Kosovën ka me shua. Edhe pësa është i kufizuar me 9 ditë, po mjafton në dalë mu zbrazë Kosovë, se një da duhet rinia. Nuk në duhet më shuar gjithësësi, po rinia në duhet këtë nuk. Ajo është edhe pozitive edhe negative. Që kësha me i thonë, vizitat kanë me u shpesue, kanë me pas probleme, kanë me pas mësafet paftuar. Këtë kështu beral. Me jam zonë derën, ka pak. Me jam zonë derën, sigurisht. Edhe pse prindi nuk janë dhe derën kërku, sa jo është prind. Po ka tjerë që një shqiptarët i kime ato lidit familjare, bagi e zxato, bërë zhargonin e njëfësis. Nuk kom pasur diçka emocionet të veçanta, pra shqy se unë edhe ma heret kam qenë, për endim edhe vizat nuk e kom pasur problem, për unë kam në përgjithësi për të rinjë të është një diçka që i ndodhë shumë e mirë vendit tonë. Edhe aja që ka qenë ma e kisa që kemi qenë si geto i vendmi, i vetmi vend që kemi qenë të izoluar prej gjitha vendeve të Evropës, a ne jetojmë në Evropë.